Komisioni i Familjeve të Dëshmorëve të Kombit ka mbajtur takime me familjarët e tyre. Në të gjitha këto takime është shprehur indignat e thellë për diskriminim që institucionet e Kosovës po bëjnë herojve dhe dëshmorëve të Kombit, pjesëtarëve tanë të cilët, siç dihet, injoruar nga rënja para luftës e UÇK-s në forma të ndryshme kundër okupatorit serb për lirinë dhe pavarësinë e Kosovës. Na mas pari po bojmë pyetje nëse nuk futet në listat e dëshmorëve kjo kategori, shtrohet pyetja i kujna është ky shtet. Kush i udhëhesh këto institucione nëse kjo kategori jetë jashtë listave të dëshmorëve të Kombit? Prandaj na jemi të bindur thellë, sepse jemi bindur në vetë vetën që nuk do të hiqemi derisa të realizohet kjo qëllimi jonë, sepse ne nuk mendojmë që shteti i Kosovës duhet ta udhëhesh dikush tjetër, por duhet ta udhëheqin shqiptarët.